sa real është reziku për përdorimi në arve bërthamore rë tani? është real, po nuk do ndodhë në njëherë. Po, po që fa ju <tus> jeni të sigur që nuk do të ndodhë në njëherë? <tus> lufta të tretë botërore është lufta e fundit e njerëzimit. Po i vure në ofkën nga mbra për po botërore, do më thënë do përplasen dy kampet e mëdha. Dhe kampet e mëdha, Rusia ka ngelur vetë, nuk është më traktati Varshavës, po është Rusia, që përfajson forcen kërësore të ati traktati, është dhe natua nga nga tjetër. Në qofë se përplasen këtë të dyja, nuk do përplasen me tanke. Nuk do vinë tankët Amerikanë në Europë të shkojnë të përplasen me Rusinë, mështë dhe tashë. Në qofë se do vinë puna, në qofë se shefat e këtyre dy kampeve do humbin mëndjën dhe do nisin një luft të tretë botërore, këtë do jetë luft bërtha more, sigurisht. To e arsenalet e tyre. Nuk ka kuptim të përplasat Amerika me Rusin, me Bekalashnikove, me tanke. Se do t'ishte uh, shumë e gjatë si përpjekje? Do ishte si shumë e gjatë, do ishte pa kuptim, nuk do fiton të kërkush. Do vërdojnë të lufta, do vërdojnë të lufta. Ndërko që, lufta e bërsa, bërthamore është shpëtuar dhe nuk është bërë, ta mam nga këj fakt që një përplasje e bërthamore do qonë të në Ga fundin e njerëzimit. Në qofë se do dhe në qëfës do të kemi një përplasin për po themi, sa shkatruse do të ishte kjo për, për globin? As gjësuse, jo sa shkatruse. As gjësuse? As gjësuse, nuk do mbetesh. Sa potencial bërthamor ka Rusia? Për ta shkatruar Rusia... botën 20, 20 herë. 20 herë globin ta këthesh për mbys. Êshtë arsenali për që ruhet në silo se quen ato, të se bashkuar dhe bashkimin sërëtik. Naturisht është dhe Kina në mes, që nuk e dim se që bëj, është India që ka armë për është Pakistani që ka armë bërthamore, tani po të nëtoni Irani. Por këto 12, Rusia, që është shefja e NATO-s, pra, më falë, shtetë bashkura, që nuk dojë e në vetëm, dojë e në gjithmonë në pjesë të NATO, se NATO për ndaj është kryuar, për të përbalur kampin e Lindjes që ishte traktati Varshavës, që sot sëshmë, dhe, po, janë futur në NATO të gjithë, Kjo është dhe problemi të kre... Ukrajnë. Kjo është dhe filesa e... Filesa e problemi, e problemi të, të Rusisë. Këtu që nuk do kishtë asë një shansi, kjo luft të bësh me armë të leta, me armë që kjo konvencionale, me artilleri. Pse? Kjo është luft që bëhet në distancat shkurtra. Duhet përblasën dy ushtërit, të të shofin njëri tjetin që t'i gjuin. Nërko që lufta me distët mëdhejme do bëhet me butona. Do shtypet një buton, do nisët një raketa ta me... Sistemin e tyre do thonë, po, drejt nesë është njisur një raket, jebet urdi, bam butonit tjetër, raketa për mbrapëshe dhe filloj lufta. Lufta do, do bëhet në distancë, lufta do bëhet bërthamoria, nuk është me... Një një përplasje trupash... Nuk ve, dhe, dhe jo, është një dhe forcës shushtaratë. Jo, është përplasje i burimeve ekonomike, i burimeve njerëzore... Lufta tretë si botërore është si sh është tashmë perëndimi. Është tashmë, shikojmë këtë mom moment ose këtë lajthitje të Putinit që ja kanë frikën të gjit. Duke qenë se ditë ho, ja pas ditë, kanë frikën, tham, por uh, ndër ka deklaratat gje. presioni po shtohet. Ëh, uh, generalet e dëgjuan, mbase kanë dhe frikë, ne pamë si u soll me shefin e shërbimit ai. Pra, për një luft të tillë lokale, e cila nuk është me pasoja, për një luft globale nuk do ta të njëri as Putinit. Po a... që a i shefi i shërbimeve, i shërbimit informativ... Do bëhet tjetër njëri, se ishte, e kuptonë. Qi... Shiko, ka ndodhur incidente gjatë këture 7-10 vjetëve që ka qene mundur lufta bërthamore. I ka ndodhë dhe Amerikanëve edhe Rusëve. Që informacioni ka buar, ka dhe alarmin për gadishmëri. Edhe ka qenë gati butoni, nuk është butone, janë që butoni, janë qelsa që hapen sirtar, del butoni, janë marë masa që asë gjë mos ndohë dhe rasisht se është e të mërë. Ose gabimisht. Gabimisht pra, gabimisht mos ndohë, kështu që <gjë> levizjet janë ajë shumë të menduara që bëhen vetëm nga njëri i përgjeshëm, sa që dhe kjo e ka shpëtuar. Djatë kohës që ajë oficer që kishtë dhe për që të për butonin është menduar, nuk e ka besuar, su, si është e mund nuk ka ardhë i kujohëm, dhe, dhe, dhe pas taj ka ardhë informacioni kjo ishte alarm fart, një tuf patash nga radarët, ishte konsideruar avion që po vinin drejtë Rusisë, dhe ishte dhe në urdhë që pra, praktikisht është e pa mundur. Luft, në... Lufta bërthamore u bëhe mundur... Si aktivizohet këj procesi, dhe me thënë, deri tek shtypja e butonit kuqë të famshëm, që e kanë frikë të gjithë. Si aktivizohet, jep urder... Uh... Nuk e di detajet të kudonë. Po kudon? po themi, si mund të, e të organizohet. Asist, presidentit së bashkuara ka një oficer që i shkon nga mbrapa, ku do që vede, me një valigje. Dhe... Në no, një gjithë duhet kënë dhe rusët, sigurisht. Po së shkuj problemi. Do në thënë, do vej deri të presidenti, sigurisht. Dhe do këthejt mbrapsh pozitiv. Presidenti duhet thotë po, shtypen i butonin. Gjithë kjo periudhë, naturisht do me ndohen të tërë. është një përgjësi më ma e madhe që i, i karën në në kokë në njëri u njëherë, që të marë vendimet të tila, dhe nuk e merë një njëri. Një një. Absolutisht nuk e merë një njëri. Një. Nuk, nuk e di, nuk e besoj unë, nuk, nuk di detaje. Da të gjenjëm njëri tjetërin, apo dhe publikun. Që nga dy gjonë që... Asë nga ne nuk di si detaje, po gjithës Por e marë me mënë që është një gjithë... Një gjithë më informacioneve, deklarata duhet këtë një situatë për para, duhet këtë, ketë në onë që të bëhet e besushme. Ato raset që kanë shpëtuar, kanë shpëtuar se s'ka pasur situatë. Dolën patat në radar u konstituar në avione, një shte absurde, dhe më gjithë dhe u dha urdri. U dha urdri për të fituar ko. Pse, kush nisi pari është me prioriteti fituar? Pse do të shkateroj e tje? Së është e vërtet, po, mund të konsiderohet dhe shumë. Nërko që ka dhe sisteme pastaj të sigurisë që e bëjnë këtë gjë që mos në, no, opse ka eksperienca, nuk është pa eksperienca. Unë nuk e besoj që gabimisht, rasisht të njësë një, në mënyrë nërgjeqme që e të nërgjeqme e kjojtë pa mundur. Shiko, pëse shpëtoj bota 7-10 vjetë? No, lufta bërthamore, o bëhe mundur atë herë kur në basë Amerikanve që bëhen provën e parë dhe që hodhën dë bomba një aponi, edhe rusët nuk kaluan 2 vjeta, 3 vjetë, se se kam qartë të mamë, bëhen provë në dhe të reguan që ata kanë armë bërthamore. Kënë nga i qas, gjithdo gjë u mendua ndryshe. U mendua ndryshe përse se e panë në Hiroshima dhe Nagasaki, se cila ishte fuqia. Qa shkatroj një qytet me qinë një banor një bombe vetme.